Mirëmëngjes, maj i slotë. Mbrapa është maja Everest. Afërsisht është para një viti. Kërë e qita maja Everest, ta shumë me maja lotë. Po du mu i falenderu krejt njerëzve, të cilët kanë përkro moralisht edhe financiarisht që na sot bashk. Këtë buri unë bashkë me juve këtu. Maja Lotë është maja 4 maja në altë në botë, është 8516 metra lehtësimi dhjetore. Për rreth parë është në qitë flamuri, është në krizë flamuri i kombit dhe i Kosovës. Një farme nga Balkani, sa dhe është në gjithë me këtë mori. Këtë në gjithje, ja kom dediku, krejt njerëzve të mirë të kësoj bote, njerëzve të cilët i bojnë sanët me dashni, njerëzve të cilët i bojnë sanët me dashni, sepse shumë shpejt që hem me majën tjetër 50 metrëve. Himalaya.